Jemini që arbitri, që voj arbitri ka që një jemini? Kë... E manë mënë? Êshtë dinamit në gojë. Remember jemini? E manë mënë? Shumë një. Kemi, kemi golin e anulluar ta, shikojmë pak të Kuksit, se aty... Se kemi atë, se kemi se zemë, se shtë mësak 3 sekonë, nuk kemi go. Ideja është kjo da një shumë. Kolare ka qënë, dhe atërë jemi në fush, me kolare ishte. Go, ne kemi 3 personajët të rotëfishën televizion, kësë gjithë dhe ngo në kone lirë në darkë në shpi. Ti shovit 3 figurat e top channel, të shpite shpejt, ja ku janë një fotografi, ngo, zgjidhe me vëmondje. Kujdeske për gjigja, se ta shpikove qëparë. Remember. Kemi Bora Zemani, Fjoralba, Ponarit dhe Vina Shtylla. Kës gjithë nga? Jeez, the one in the yellow. Komo? Me yellow. Yellow. Ajo me të verëm. Was it that one, yeah? No, the middle. Jo, jo. Yeah, this one. In the middle. This one in the middle. Po. Confusion. Përteja, për të shlumën. Konfuzion në ngoja. Konfuzion. Fjok të verë, da. Fuaj, do të afusim varë. Ta afusim varë. E, me qemi ke... Po, një ta gjë vlenë dhe për Eriolën. Kemi 3 personaje. Ti do të zgjedhësh me kë do të darkosh? Ai mes të shëngoja. Këto jep tani ti këtë këtu me syze? Merë veten, çik duhet të çik energji. Greza. Është greza. Dhe bale. Kë zgjedhën rëndë? Atë me rroba banjo. Kë zgjedhën rëndë? Me sy hapur, se di, me sy mbyllur grezdën. Grezdën. Mbase. Kemi një grezën? Mbase ke shoh. Jo, ti frymzohen në profilet tonë në mes na. Shkruaj. Kam koment. Gëzuar, Manu. S'keni fajtë, unë të shkruja, unë plejt gjumë, gjumë. Tani, kemi një lidhje me një mikun tëndë. Arbitër ndërkombëtar. Jo, s'ka që ndërkombëtar, që se është... Arbitër? Së është miku jote, më hove që e ke mikë. Po, mikë është i vogël shumë që... Një arbitër, kolegë. Me cilin